programi është do bëjmë kitesurf me erë të lehtë fillimisht dhe pasaj pas një ore era do rritet dhe pasaj do marrim drejtim për në qirin e lalësit. Okay. Do bëjmë një tur. And see you again. And go for a new adventure map. Yes. Unë jam Adela, e kam përhet parë të me grupin. Grupi është super. Extreme Boys Albania, po në thoja Extreme Boys and Girls Albania. Kështu që ju mi pres, kush ka dëshirë dhe ka pasion për pak kaj, është super. Dirom shmirë të dirom mëndjen, është dëshmëri e vërtes. Shumë të këtë video. Turi, the one, the mother.